U ka filluar lërsohet, më thënë drejtën. Për para ka qënë pak më dobut, ose nuk kuptoheshe, për ndoshta mendoj që dhe rrjetet sociale që për para nuk ka qënë marketingu, nuk ka qënë shumë rrjetet sociale, dhe brende tani duan të marketojnë punën në tyre rrjetet sociale, dhe normalisht me fotot ose video, tani dhe puna e videove, videografeve është rritur shumë, dhe për para s'ka egzistuar, me thënë drejten, ose ka qënë shumë e vakët. Edhe tani ka filluar, dhe me thënë, mirë është, me thënë drejten, normalisht ka punë për të përmirësuar edhe gjithmonë presim më shumë, po është, mendoj që është në rritje. Mendoj që ka fillu me u vlerësu, edhe jemi shumë lumtur për shkak që i dim që jo gjithë mundemi me qenë artista dhe duhet një mendje shumë e ndritur për me kriju diçka tjirë, ndoshta diçka që është krijon edhe ti, sa shtirësh me mri deri tek një ide, se po e shohim që se cila foto ka ide në vete. Po, mundohem fakt që foto seti nga set mos tjeti njëjtë. Se vete ka me luft me... Nuk e di, ndoshta që thash që janë ndoshta studimet në artë dhe ma kam për pak trurin që tjetë më kreativ, ose është dhe lindur, thash, se kjo pjesa ana kreative është e lindur, për është dhe punë që ti punon ndër vite. Unë gjithmonë e kam, kur vjen një klient ose dikush flet për ti, që kam i kam imazhet pasaj në kokën time, dhe a shpegoj një klienti, për shumë, dhe bëjmë këshu, thotë, më të shumë në i foto, thëmë, s'kam foto, e kam kokën, dhe s'ka si të të qoj.